Miq, koleg, të afërm dhe qytetar të thjesht i kanë dhënë sot lamtëmirën e fundit regjisorit, skenaristit dhe aktorit korçar Dimitër Orgocka, i cili humbi jetën një ditë më parë si pasoj e një hemoragjie cerebrale. Drejtoresha e teatrit të Korçës Zamira Kita me slotëve u shpreh se jo vetëm Korça, por e gjithë Shqipëria ka humbur një nga emblemat e artit. Kemi humbur një nga figurat më të mëdha, një emblem jo vetëm të teatrit, por të gjithë artit, jo vetëm korçar, por edhe atij shqiptar. Kemi dhimbje jo vetëm në artistët, por të gjithë ardashtit, të gjithë qytetarët e Korçës, e gjithë Shqipëria, gjithë Shqiptaria. Të gjithë mbajnë mend që nga interpretimi rolit të Ademrekës, por ai nuk është vetëm ky hero. Ai është heroi të gjitha veprave që ka vënë në skenë. I pabesueshëm është lajmi edhe për shokun e tij të ngushtë, Koço Qendro. Nuk e besoj që të ndodhte kjo që ndodh. Është me të vërtet për të mbitur. Unë se kam menduar kur se do të vite një dit që ai do t'ikte para me. E kam patur shok, e kam patur kolegë, e kam patur regizor. Kemi patur të njëjtë mendime për artin e për skenë. Edhe në njërë të papritur e ndaj, pa skena para ma, mbrapa kalën me të vërtet gjurëm të pashlirë në skenë. Një nga pengjet e ditë të fundit që ai mori me vete ishte rikonstruksioni i qendrës kulturore në Maliq, që mbante emrin e tij dhe u doq 4 vjet më parë. Ndërsa shumë projekte të tij mbetën në mes, për t'i përfunduar ato tashmë do të merren kolegët e tij.